So, first of all, I want to thank the Lord for our time together. Dua të falenderoj Perëndin për kohën tonë së bashku, pikë pare. And then thank Peter and Brita and the whole team that is with them E falenderoj Peterin, Britën dhe gjithë skuadrën që është me ta, for organizing these things. që kanë organizuar këtë gjë. And from the beginning, God has been in it. Dhe që nga fillimi Perëndia ka qenë në këtë gjë. And I feel privileged and honored that Peter invites me to be a part of it. Dhe jam i nderuar që Peteri më ka ftuar të bëhem pjesë. And so he asked me when I was still in Athens to look at the character of Apostle Paul Ai kërkoi që unë të bëja një studim në lidhje me karakterin e Palit, kur isha në Athinë, and consider what can we learn from his character. dhe që të shikojmë se çfarë mund të mësojmë karakteri i Palit. And you know, there are always two sides to the same coin. Dhe gjithmonë ka dy fytyra të njëjtës monedë, And there is unfortunately the negative side to all of us. dhe për fat keq ne kemi edhe atë pjesë negative të vetes tonë. But I'm not going to speak the details of the negative things learned through Paul. Por nuk do të flas për gjërat negative që mund t'i mësojmë nga Pali. Yeah. But I will mention this without going into details. Por do të përmend diçka pa hyrë në detaj, That with Apostle Peter, që me apostullin Pjetër it is easier to see the negative sides in the Bible. është shumë e lehtë të gjejmë ato anën negative të tij në Bibël, Because the Bible itself sepse Bibla vet shows us his problems, his mistakes. na i zbulon gabimet, problemet që ai kishte. Again, not everybody can see all of the mistakes of Peter, but that's okay. Por normalisht jo të gjithë mund t'i kuptojnë problemet e Pjetrit, por është në rregull edhe kjo gjë. However, the mistakes of Paul are not understood by everyone. Por gabimet që Pali bëri nuk kuptohen nga gjithë njerëzit. And in fact, he had some major issues which have affected the church until today. Dhe në fakt ka pas disa nga gjërat që edhe sot ndikojnë te kisha. And without explaining in depth, I will only say that it is because he was a Pharisee. Dhe kjo rrihet për shkak se ai vjen nga një linjë e farisejve. And the mistakes that we see in the Bible that he made Dhe disa nga gabimet që shikojnë në Bibël që ai ka bërë, reveal that he had not yet been transformed completely. dhe zbulojnë që ai nuk ka qenë i transformuar në plotësi. He was still under the influence of the Pharisaic spirit. Ishte akoma në ndikimin e frymës farisejve. When he revealed that negative aspect of who he was. Kur ai zbulonte domethënë pjesën atë anën negative të vetën. So the only reason I mention that, Dhe arsyeja pse po e përmend këtë gjë, even though I don't explain those negative things, edhe pse nuk po i shpjegoj anët negative të tij, is that just like Apostle Paul influenced the church negatively, që ashtu si apostulli Paul ka pas një ndikim edhe negativ te kisha, in the areas where he was not yet fully sanctified unto Christ, në ato fusha ku ai vet nuk ka qenë plotësisht i shenjtruar në Krishtin, where he still had the old spirit through him. ku kishte akoma këtë frymën e vjetër që vepronte përmes tij. Maybe I should say the old mindset. Ose më mirë të them mendsinë e vjetër. That should be a learning for us, Dhe kjo gjë mund na shërbejë si mësim, that we need to be as fast as possible if we are leaders, që duhet jemi të shpejtë, domethënë kur japim drejtim tjerëve, to be transformed as best as we can, që të transformohemi sa më mirë që kemi mundësi, and leave behind us the old mindset, dhe t'i lëm pas mendësitë tona të vjetra, so that we don't also make mistakes që të mos bëjmë gabime, that will affect the rest of the body of që Christ. do ndikojnë tek trupi i Krishtit. And of course, myself as I speak, Edhe unë vetë që flas, I do remember many mistakes which I made earlier on in my walk with Christ. Kujtoj shumë nga gabimet e mia që i kam bërë në fillimet e mia, domethënë. And with great regret, I recognize that my mistakes affected people. Dhe domethënë me keqardhje të madhe e kuptoj domethënë që këto
gjërat e mia, mendësitë e mia jo të mira kanë ndikuar tek shumë njerëz. And I am so sorry for that. Dhe më vjen shumë keq për këtë. But it also pushed me to realize how quickly I must make sure that I become transformed. Por kjo domethënë më ka bërë që të kuptoj që unë duhet të përshpejtoj në një farë mënyrë transformimin tim. And so if we want to keep one learning from that, Dhe nëse duam të marrim një mësim nga e gjithë kjo, is that we should take very seriously është që ne duhet ta marrim seriozisht the need to examine ourselves nevojën që ne ta shqyrtojmë veten tonë very carefully me shumë kujdes. and pray, Lord, Dhe t'i lutemi Perëndis, show me Perëndi më trego what in me çfarë është ajo në mua is still part of the old man. që është ende pjesë e njeriu të vjetër. What in me is still part of the untransformed sinful nature. Çfarë në mua është ende pjesë e asaj gjë të pa transformuar brenda meje. Can I give you one of many examples? Do t'ju jap një nga shumë shembuj. I have been very ambitious Unë për shembull kam qenë një njeri shumë ambicioz, because I come from the business world where ambition is rewarded with more money. sepse vi nga bota e biznesit dhe aty ambicia gjithmonë shpërblet me më shumë para. Ambition is rewarded with promotion, Ambicia gjithmonë shpërblet me ngritje në detyrë. and it can be covered very well in Christian life. Dhe kjo mund të shtillet domethënë shumë lehtë në botën e krishterë. Grow the church, Me fjalët bëj që kisha të rritet, expand the kingdom, bëj që mbretëria të zgjerohet. but actually it's ambition driving, not the instruction of the Spirit. Por në fakt është ambicia që po I drejton këto njerëz dhe jo drejtimi I frymës së shenjtë. But ambition is a work of the flesh. Por ambicia është vepër e mishit. It's not sinful, Nuk është e mëkatshme, but it can be destructive. por mund të jetë shkatruese, It's part of the old man. sepse është pjesë e njeriu të vjetër. So that's the learning even from the negative aspect of Paul's character. Dhe kjo është ajo që ne mësojmë nga pjesa negative e karakterit të Palit. But as I said, I chose not to explain in detail. Por nuk do të flas në detaje për këtë. Now, from the positive side, we have so many good things. Por nga ana pozitive kemi shumë gjëra të mira tek Pali. And so it was difficult for me to choose what to say out of the many, many good things. Dhe kisha shumë vështirë për të zgjedhur, domethënë, ose për zgjedh nga gjitha të mirat që I kam parë, cilën të përzgjedh për të folur. I will explain three very powerful good traits of the character of Apostle Paul. Që do t'i shpjegoj, domethënë, tre gjëra shumë të fuqishme që I gjeta tek karakteri I Palit. So the first one is E para gjë është kjo, his humility to remain in fellowship përulësia e tij që të qëndroj në bashkësi and submission to the body of Christ. dhe në nështrim ndaj trupit Krishtit. Let me explain. Dhe dua ta shpjegoj këtë gjë. In the book of Galatians we read Te Galatasve, letra Galatasve lexojmë how he received in his spirit an instruction to go to the apostles in Jerusalem se si ai në frym mori një drejtim që të shkonte tek apostujt që ishin atko në Jeruzalem, to present to them his gospel. që ai në fakt t'ua prezantonte atyre ungjillin që ai po predikonte. He actually wanted to know Ai në fakt donte të dinte if he was preaching the right gospel nëse ai po predikonte ungjillin e vërtet, or if he was running in vain, as he said. ose nëse po vraponte kot, siç e përshkruan edhe vetë Pali. Now, how many preachers today, Sa predikues sot they lift up their flag e ngrenë lart flamurin e tyre and they run with it, dhe vrapojnë me flamurin e tyre, and if anybody disagrees with dhe them, nëse dikush nuk bie dakord me ta, they say, well, if they like it, if they don't, I don't care. dhe e kanë këtë qëndrim, po e pëlqyen mirë, po se pëlqyen se çaj kokën. This is my gospel, this is who I am. Ky është ungjilli im, kjo është çfarë unë jam.
And so many preachers today do not care to be in fellowship with the body of Christ. Dhe shumë predikues sot nuk e çajnë kokën fare që të jenë në bashkësi me trupin e Krishtit. Because they are more interested in defending what they represent. Sepse janë shumë më të interesuar që të mbrojnë atë çfarë ata përfaqësojnë. But Paul not only presented the gospel and he received the right hand of fellowship, Po Pali jo vetëm që e prezantoi ungjillin e tij dhe mori dakordsinë nga apostujt e tjerë në lidhje me ungjillin, but when the church in Jerusalem had a problem with him, po kur kisha pasaj në Jeruzalem pati një problem me Palin, and they invited him to come to Jerusalem to give an account of his ministry, dhe ftuan në Jeruzalem që ai të vinte dhe të prezantonte gjën që po predikonte. you know, in our days you take a flight and you go. Në kohë tona ne marrim thjesht blejmë një bilet avioni dhe shkojmë dikun. For him to travel all the distance to go to Jerusalem, Po për të që të kthehej dhe të udhton të gjitha distancë mbrapsht në Jeruzalem, it was a major sacrifice, ishte një sakrificë including danger, dhe rreziku I rrugës, serious danger, që ishte rrezik serioz për të and it was extremely expensive. dhe shumë e shtrenjtë. But he went to Jerusalem, Por ai shkoi në Jeruzalem and we read what happened in Acts 15, dhe tek veprat kapitulli 15 ne lexojmë se çfarë ndodhi. in what we know to be the first council of the church in Jerusalem, Dhe ky është edhe këshilli I parë I kishës në Jeruzalem, where he gave an account of what the Lord was doing among the nations. ku ai dha një llogari të asaj që Perëndia po bënte përmes shërbesës së tij te kombet e tjera. That is humility. Dhe kjo përfaqëson për ulje. That is submission to the authority of the body of Christ. Kjo përfaqëson një person që I nënshtrohet autoritetit të trupit të Krishtit. He didn't say, Ai nuk tha, I don't care what they say, se çaj kokën se çfarë thon ata. I've got my ministry, E kam shërbesën time. Jesus invited me, Jezusi më ftoi mua. I don't need them. Unë s'kam nevojë për këtë ktej. Anyway, my gospel is different than their gospel. Ungjilli im është pak ndryshe nga ungjilli I tyre. Why am I saying this? Pse po e them këtë? Because in Galatians he says Sepse te Galatasve ai thot how God had given him the gospel to the uncircumcision, se si Perëndia I kishte dhënë atij ungjillin për jo hebrejt. whereas to Peter God gave the gospel to the circumcision. Sa Pietrit ja dha ungjillin për të rrethprerë. So he could say we've got a different gospel. Dhe ai thjesht mund të thoshte që kemi një ungjill të ndryshëm. I don't care about Jerusalem. Nuk e çaj kokën shumë për Jeruzalemin. This is what many people do today. Dhe kjo është ajo çfarë shumë njerëz bëjnë sot. They don't care if the rest of the body of Christ are not in full alignment with what they preach. Nuk e çajnë shumë kokën nëse pjesa tjetër e trupit të Krishtit është dakord me atë çfarë ata predikojnë. So what I learned from this, Çfarë un kam mësuar nga kjo gjë and I put it to practice myself, dhe praktikoj vet, I am willing to stay in fellowship with the rest of the body of Christ, un jam I gatshëm që të jem në bashkësi me pjesën tjetër të trupit të Krishtit. and if somebody has a problem with what I preach, Dhe nëse dikush ka probleme atë çfarë un predikoj, I am willing to explain why I preach it. un jam I gatshëm dhe ta shpjegoj pse predikoj atë çfarë predikoj. We may not agree on everything, Ne mund të mos bien dakord në çdo gjë, but at least I can explain why I believe what I believe. por së paku un mund ta shpjegoj pse besoj atë çfarë besoj. And if people I respect Dhe nëse njerëzit që I respektoj tell me that they think this is wrong, më thon mua që mendoj që ajo çfarë ti predikon është e gabuar, I am not going to say I don't care. unë nuk do të them se çaj koka për këtë. I am going to say, Unë do të them këtë. okay, Në rregull, I will stop saying it, I will stop teaching it, unë do ndaloj së mësuari këtë lloj gjëje and I will pray dhe do të lutem until I have a clear understanding from the Lord derisa të kem një qartësim nga vetë Perëndia about this matter. në lidhje me këtë çështje që po predikoj. So this is the first teaching, the first learning for me from the character and life of Apostle Paul. Dhe kjo është gjë e parë që kam parë nga jeta dhe karakteri I
apostullit Palit. And that's why I choose and I make an effort to remain in fellowship with other leaders in the body of Christ. Kështu që unë zgjedh dhe bëj përpjekjen më të madhe për të qenë në bashkësi me trupin e Krishtit dhe i nënshtruar trupit Krishtit. And in Athens, I am in fellowship with other leaders. Dhe në Athin unë jam në bashkësi me drejtues të tjerë në qytet. And I submit to the fellowship for anything in ministry. Dhe i nënshtrohem kësaj, domethënë bashkësie për çdo gjë që bëj në shërbes. Because I want to have the right hand of fellowship of the body of Christ. Sepse dua të kem dorën e djathtë të bashkësisë me pjesën tjetër të trupit të Krishtit. The second big teaching for me through Paul Gjë e dytë që na mëson jeta e Palit, që është shumë e madhe për mua, is not good for ministry. Nuk është një gjë shumë e mirë në shërbes kjo gjë, It has a cost. sepse kushton shumë. Remember when Paul rebuked Peter publicly in the book of Galatians? Te libri i Galatasve shohim se si Pali e qorton Pietrin në publik. You know, that's not good for ministry. Kjo nuk është gjë e mirë në fakt për shërbes. But you see, he had such a boldness Por ai kishte një guxim të tillë and he had such a zeal dhe një zell të tillë for the truth of God. për të vërtetën e Perëndisë. He was willing to stand up for truth. Ai ishte i gatshëm të mbante qëndrim, No, vinte pyetja për të vërtetën. no matter what the cost for him personally. Pavarësisht se sa mund t'i kushtonte atij personalisht ky qëndrim. And he didn't only do it when he confronted Peter publicly, Dhe ai nuk e bëri këtë vetëm në rastin kur e kundërshtoi Pietrin publik. he actually did it in front of religious leaders and political leaders. Ai bëri këtë edhe para drejtuesve politik ose fetar, e bëri këtë gjë edhe atëherë. And remember when he rebuked the high priest, but he did not know he was the high priest. Ose kur e qortoi kryepriftin edhe pse nuk e dinte për momentin që ai ishte kryeprifti. So he regretted, but actually he regretted only because he was the high priest. Pra ai u tërhoq vetëm sepse ai ishte kryeprifti, jo sepse bëri gabim në vetvete. Otherwise, he was so bold to say, "The Lord strike you, you whitewashed tomb." Pra ai ishte shumë i qartë, domethënë për të thënë që Perëndia qortoft ty vari i zbardhur. He was very bold to stand up against any leader. Pra Pali ishte shumë i guximshëm që të përballej me çfarëdo lloj drejtuesi. And this boldness showed also when he was willing to go to Jerusalem, even though he knew that the Jews would arrest him. Dhe kjo, domethënë ky guxim ishte edhe në udhëtimin e tij për Jeruzalem, edhe pse ai dinte që hebrejt do ta arrestonin. He was not afraid Nuk ishte frikë to stand with zeal and boldness. që të qëndronte me zell dhe me guxim. And I think that's something we must all learn from. Dhe mendoj që kjo është një gjë që të gjithë duhet ta mësojmë.